Të nderuar të rishikues, ju përshëndesim, ju urojmë mirëseardhje në minutat e këtij emisioni, disi të veçantë për nga natyra për vetë faktin, sepse vjen të reklamoj të 14-in vit radha si tradicional të konkursit të bukurisë që zhvillohet në qytetin e Durrësit, Miss dhe Mister Durrësi, në fakt për këtë vit 2016. Është kënaqësi që studio televizionit ton është mbushur me plot vajza dhe djem të rinj të cilët vinë në këtë konkurs si garues të fortë për të marrë pse jo trofeun dhe çmime të ndryshme që ndahen atë. Po kështu kënaqësi është edhe që të kemë tëftuar organizatorin e këtij aktiviteti disa vjeçar tashmë, 14 në vitin plot të 14 të tij, zonjën Muzejen Konduri, kënaqësi t'ju kemi në studio. Faleminderit e nderuar. Na vjen mirë që kemi një televizion që na qëndron pranë për të na promovuar dhe për të na mbështetur në këto evente që nuk janë as pak të lehtë, por që tashmë kanë krijuar një traditë goxha të mirë. Në këtë event, për të 14-in vit të radhasi, marrin pjesë 18 vajza dhe 18 djem, që për nga bukuria dhe dëlirësia, do të thosha kanë konkurent vetëm e njëjt. Sigurisht, në fillim në përzgjedhje dhe gjatë prova ato kanë vështirësitë veta, por me kalimin e ditve të bën të ndihesh mirë, jo vetëm nënat, prindrit që i kanë, jo vetëm shkollën ku ato kontribuojnë, po edhe në produksioni, bashkë me skenën ku ato do të ngjiten. Konkurentët vinë nga gjithë shkollat e zonës, vinë për të prekur magjinë e skenës, por duke shkelur edhe mentalitetin që vazhdon të gërryej, vazhdon të përpolit, t'i bëj të përpoliten këto konkurent, por mendoj që vetë stafi, vetë përkushtimi i këtij stafi, vetë mesazhet që përcjell ky event ka bërë që këto konkurent të ndjehen mirë, të sigurt dhe të provojnë magjinë e skenës. Pse jo, janë shumë të mirë dhe të mrekullueshëm. Njëkohësisht, në fakt spektakli do të vinë në Pallatin e Sportit Ramazan Jala më datë 1 prill, të nderuar të rishikues, në orën 19:00, atje ku besoj do të jenë të shumtë edhe spektatorë dursank që do ta ndjekin dhe jo vetëm. Çfarë përmban? Kush janë elementët e këtij spektakli? Siç është bërë tani e mirë njohur dhe mirë informuar edhe në vite, janë 18 konkurrent në sfilatat e radhës, ku vetë koreografi i shquar Ern Plaku tashmë është një ndër boshtet kryesore të ecurisë ose të rrugtimit të këtij eventi, stilistja e këtij eventi me veshje shumë të bukura, Frida Muça, formuluesi i muzikës Julian Shyti që ka bërë një përzgjedhje tepër të bukur, tepër ka goditur, domethënë në harmonizimin e sfilimit Julian Shyti, skenografia si gjithnjë e Florent Sherifit dhe e skenaristes e skenografes së re Kida, po nuk po më kujtohet mbi emri tashmë. Sigurisht dhe elementet plotësues që janë Tristan Sherif me fotografin dhe stafi i ndriçimit që mbështetet edhe nga Pallati i Kulturës, Aleksandër Mojsiu. Po, ndërkohë, cilët do të jenë këngëtarët që do ta pasurojnë këtë spektakl? Un kam këtë vit, me thënë të drejtën, un dua edhe në emrin e gjithë konkurrentëve, të gjithë produksionit, të falenderoj Bashkinë e Durrësit dhe personalisht zotin Vangjush Dako, që këtë herë është treguar më bujar në mbështetjen e këtij eventi që është bërë kaq popullor dhe kaq i preferuar për të rit. Ndaj kemi na shkruar mundësia të marrim tre nga këngëtarët më të preferuar të kohës, siç është Soni Malaj, Angela Peristeri, Erik Loshi, një çift shumë interesant që vjen për herë të parë në qytetin tonë nga një profesor, edhe që do të interpretojë një balet argjentinase. Kemi edhe dy talente të reja, sepse gjithnjë ky event promovon talentet e reja të qytetit tonë, që janë Kiara Juba dhe Ergesa Sulejmani. Po eksperimentojmë për herë të parë, për të provuar se sa do të përkojë gjykimi drejt për drejt juris që përbëhet nga personalitete të qytetit, por edhe të ftuar nga Tirana. Kemi përzgjedhur edhe 15 fëmijë, të cilët me atë sinqeritetin e tyre do të gjykojnë këtë bukuri. Do japin edhe ato një çmim të tyrin special? Jo, neve duam të shohin sa të sinqert janë ato në vlerësim me gjykimin e profesionistëve. Shumë bukur, risi ky për eventin. Edhe për përzgjedhjen. Shumë mirë. Ashtu siç e thash, të nderuar të rishikues, në studion ton ndodhen edhe konkurrentët e Miss dhe Mister Durrësi 2016.
Ne do t'ju njohim pak a shumë e disa për e tyre në fakt, e filloj me vajzën e parë. Përshëndetje, quhem Stelina Dushi, jam 17 vjeç dhe studioj në shkollën Kasa. Po. Këtë vit gara është shumë e fortë, ka konkurrente shumë të mira. Dhe ju ftoj ta shihni. Patjetër, do të jenë atje. Do jenë këngëtarë shumë të famshëm, siç e përmendi dhe Zysha, edhe pse jo? Është bursa në fund që fitohet, kështu që e synoni pak a shumë pothuajse të gjithë ju. Shumë bukur. Po? Atëherë, unë jam Arbrin Zinjeli, vim nga shkolla Lyktomeu dhe pse dhe jam futur në këtë lloj eventi sepse duhet të jem një duhet të kem një eksperiencë të re dhe për ta mbajtur mend më tej. Gjithashtu kam dëshirë të njoh grupe të reja shoqërore që mund të krijojmë gjithë. Po. Shumë të emocionuar në fakt janë të rinj që kemi këtu në studio, mbase hera e parë përballjes me kamerën, prekja e mikrofonit po ashtu. Keni gjithë atë spektakël, duhet të shironi nga këto emocionet, jeni sa më të natyrshëm në sjelljen me njëri tjetrin, pse jo me fjalën, me mikrofonin, me sfilatat e gjithçka tjetër. Po. Përshëndetje, quhem Suida Hysa, vim nga shkolla Leoni Tomeo, jam 16 vjeç dhe është hera e parë që marr pjesë në edicion të tillë. Është një diçka shumë e veçantë sepse krijon miqësi të re, krijon ambiente të reja, miqësi të ndryshme nga ajo që ne i mësuar, gjithashtu edhe pse jo, është një garë shumë e bukur, shumë e fortë, që ja vlen të hysh. Shumë bukur. Ndërkohë që ka edhe çmime që pavarësisht trofeut të madh mund të marrësh edhe janë dhe dy bursa për vitin e 5 të radhazi nga Universiteti Evropian i Tiranës, që është një ndër universitetet për mua më dinjitozi dhe që sjell risi në menaxhimin e talenteve dhe të ekselencës. Dhe që bashkëpunon her pas here me këto aktivitete kulturore, pse jo? Po Diane? Atëherë merr dhe radha dhe mua, atëherë un jam ndryshe nga konkurrentët e tjerë sepse un studioj tashmë, jam pak më i madh se këto, studioj në Universitetin Politeknik të Tiranës për inxhinieri, por kjo nuk do të thotë që inxhinieria apo shkencat eksakte të më largojnë mua nga diçka që unë dëshiroj dhe që cilën mund të jap kontributin tim. Unë kam edhe një eksperiencë në modeling, por kjo nuk do të thotë që dua ta neglizhoja edhe këtë pjesë në këtë event i Miss dhe Mister Durrës, sepse kjo është një rëndësi shumë të madhe dhe duhet vlerësuar në maksimum. Unë si një eksperiencë ndryshe dhe pa njohur më parë. Mbi të gjitha duke qenë se është dhe një event tjetër i dytë, Miss dhe Mister Turizmi, pse jo të përfaqësojmë Durrësin, gjithë kjo bukuri vajzash dhe djemë gjithashtu. Edhe vërtet në fakt. Të japin maksimumin e tyre në një konkurs tjetër akoma më të madh kombëtar. Shumë bukur. Që kjo është një arritje. Gjithmonë ka qenë arritje për qytetin e Durrësit, kështu që. Shumë. Duhet vlerësuar në maksimum. Patjetër. Po. Përshëndetje, unë jam Petra Marangon. Jam 16 vjeç dhe studioj ke Gjergji Kastrioti. Nga vjenti? Jam italiane. A, është italiane. Po. Kam prindër italian dhe tash erdha këtu me kriju një shoqëri të re, me bë një marrëdhënie sociale. Prej sa vitesh jeton Durrës? 3. Je ambientuar pak a shumë me shqiptarët? Po, jam ambientuar se është një popullsi shumë të mirë, shumë të afrueshëm, të dashur apo jo. Po pse keni zgjedhur Durrësin për të jetuar? Sepse babi im punon këtu. Edhe këtu është deti, është dielli, është të pëlqen, domethënë. Po me mësimet je përshtatur pak a shumë? Po, fillim ishte pak e vështirë, tash jam sova. Po me gjuhën shqipe? Pak a shumë. Po, sova. Suksese. Shumë bukur. Po vajza? Përshëndetje, un jam Pranvera Gjepali, jam 15 vjeç, studioj në shkollën Gjergj Kastrioti. Dëshira ime më e madhe ka qenë gjithmonë që të marr pjesë në konkurse bukurie. Ftojmë të gjithë qytetarë që të marrin pjesë në që të shikojnë atë mbrëmje artistike le të themi, sepse nuk është vetëm pjesa e konkursit apo jo? Për të parë bukurinë e Durrësit. Patjetër, ju urojmë suksese. Përshëndetje, unë jam Kristela Toromani, jam 16 vjeç dhe studioj në shkollën Leoni Tomeo. Kam ardhur në këtë konkurs bukurie si gjithë tjerët, edhe unë doja të provoja një eksperiencë të re. Edhe një arrita kësaj gjëje dhe shpresojmë që t'ja fitoj më i miri. Po. Përshëndetje, unë jam Armelinda Ahmati, jam 16 vjeç, studioj në shkollën Leoni Tomeo. Dëshira ime gjithmonë ka qenë modelingu dhe mendova që pse jo ta nis këtu tek Miss Durrësi këtë eksperiencë të re dhe shpresoj që të ecë përpara. Sukses, shumë bukur. Përshëndetje. Unë jam Arsalame, jam 17 vjeç dhe studioj në shkollën Top School. Një nga ëndrat e mia ka qenë të marr pjesë në këtë konkurs bukurie Miss dhe Mister Durrësi. Dhe tashmë jam një nga konkurrentët.
Së shpejti bëhet nata finale dhe uroj që asnjëri prej jush të mos mungojë sepse nuk keni për të shkruar. Shumë bukur. Nëse dikush nga djemt e vajzat e tjera kërkon të flasë, prezantohet? Po. Kalojmë pak mikrofonin brapa. Përshëndetje, më quhem Justin Ibrahim. Kam marrë shkollën e mesme artistike Jan Kukuzeli. Profesioni im është futbollist. Kam marrë këtu për një eksperiencë të re dhe të bukur që e kam pasur ëndër gjithmonë. Dhe shpresoj të dalë fituesi më i miri. Mhm. Shumë bukur. Mirë, vajzat, kanë dëshirë të flasin diçka? Jo. Mirë, Regina do. Atëherë, zonja Myzejen, në këndvështrimin tuaj, në krahasim me vitet e tjera, pritshmëritë në lidhje me të rinjtë të reja që janë pjesë e këtij konkursi janë më cilësore, besoj, apo aty me vitet e tjera? Ashtu siç e tha dhe Stelina, 18 konkurrentët i kemi njërën më të bukur se tjetrën, siç e shikoni edhe këtu. Po, patjetër. Dhe me thënë të drejtën, juria do ta ketë shumë të vështirë në përzgjedhjen e saj. Kurse djemt edhe nga mentaliteti, edhe paksa nga paragjykimi subjektiv që kanë, janë këtë herë nuk janë ekselent të shkëlqyeshëm, por mendojmë që me këtë miell që kemi do të gatuajmë atë. Po, e drejt. E ndërkohë, çështja e konkurseve të bukurisë, në fakt, ka marrë edhe një përmas tjetër, që të jesh e bukur nuk mjafton. Duhet edhe paksa përgatitje, zgjuarësie etj etj. Nuk pretendojmë, sepse janë ende moshë vogël, por besoj që një pjesë e tyre janë mirë me mësim, ëh? Janë të një niveli të lartë. Po, dashur. Kjo është një gjë shumë interesante dhe unë prandaj e mbështes. Bota bën evente të ndryshme, gara të ndryshme, edhe pse duhet neve të nënvlerësojmë konkurset e bukurisë. Kjo është një garë tepër interesante. Unë gjithnjë them e përdor këtë shprehje kur shikoni dritën në shtëpi, në mbrëmje, edhe yjet në qiell duhet kujtoni bukurinë. E pse duhet të paragjykojmë? Unë them që këto evente ndihmojnë për të bërë, për të qenë më të plota, do të thonë të kenë plotërinë në inteligjencë, në dije, në edukat, në moral, sepse kështu atëherë këto do të jenë edhe më të denja në këtë bukuri. E vërtet. Ndërkohë, në konkurset të tjera bukurie që zhvillohen në Tiranë, kemi parë edhe pjesëmarrës nga Durrësi dhe që kanë nderuar në fakt qytetin e tyre të lindjes dhe kanë ecur shumë përpara. Mendoni që kjo është, le të themi, zanafilla e një hapi drejt suksesit që pse jo dhe këto mund ta synojnë në një të ardhme? Ju e patë edhe nga mosha që kanë këto. Nuk është për humor, po një pjesë e këtyre për herë të parë kanë veshur dhe takat, edhe eshtet e këtyre ende të paformuara janë në vështirësi për të mësuar dhe lëvizjen. Por unë mendoj që ne kemi një fat shumë të madh, edhe kemi të drejtë të krenomi që Mister Durrësi është një event që është një filles për bukurin, por neve si qytet Durrësi kemi edhe patentën e mis dhe mister turizmit në rang Balkani. Gjë që evidenton të gjithë vlerat tradicionale dhe kulturore të gjithë trevës shqiptare. Dhe këto të tri edhe treja nuk prezentojnë vetëm bukurin, por ato sfilojnë edhe në ritmin e valeve populore dhe këto, disa nga fituesit, janë pjesëmarrës në këto event kaq të rëndësishëm, që është shans për këto. Me qenë se vinë nga gjithë trevat, njëkohësisht neve me gjithë se bëjmë kontrata për të orientuar këto të ri, nuk i kemi frenuar, por kanë marrë pjesë me dinjitet edhe në konkurset të tjera që zhvillohen brenda dhe jashtë vendit. Ne kemi mbështetur edhe në vijimësinë e konkurseve të tjera. Pa diskutim. Që të jenë pjesëmarrës, pse jo, edhe garues për trofeun e madh. Edhe pse jo të rrugtojnë një pjesë prej cilave ju thatë morë vesh dy, kurse disa të tjera megjithëse kanë ardhur me nota ekselente për të provuar, për të bërë një provë ose për të mpas në kujtesën e vet këtë garë të bukur, sepse skena ka magjitë e veta. Por që është eksperiencë e paharrueshme. Është e vërtet. E ndërkohë, një kuriozitet kisha. Në momentin që keni komunikuar me prindërit, si e kam pritur ata, ose le të themi, cila ka qenë shtysa, e kam përqafuar që në fillim, apo kanë gruar pak sa? Po, mund të kalojmë mikrofonin? Atëherë, në qasën e parë, kur i thash mamas time për marë pjesë në event të tjilë, më tha që shikota është ide e mirë, por që jo të gjithë do të pranojnë, jo të gjithë do të besojnë këtë ti që jetë duke marrë pjesë në të event për pasionin tëndë, pra e parë gjykojnë. Ka njërës që me të vërtet e parë gjykojnë këtë
këtë event. Por që në të vërtetë nuk duhet jetë ashtu. Bukuria është një vlerë që njeriu e mban dhe pse të konkuroj me të, ndoshta edhe fiton. Edhe serioziteti i produksionit ju jep. Po vajza tjetër ke pas vështirësi momentin që ke komunikuar me familjen tënde këtë dëshirë? Jo, për fat mirë, familja ime ka dashur gjithjetë marr pjesë në evente të tilla. Babi im ka qen ai i cili ka këmbgulur më tepër nga gjithë. Dhe dëshira ime ishte më e madhe, domethënë, ishte edhe ëndra atyre, ëndra ime bashkë, pse jo? Plotësuat moshën dhe normalisht erdhët denjësisht në një konkurs të tillë. Po, këto duhet edhe të ndjehen edhe krenar, sepse vetë profesionalizmi dhe serioziteti i produksionit i bën këto të sigurt. Atje nuk ka absolutisht, atje ka shumë seriozitet, atje ka shumë mirë kuptim, por ka edhe kërkesë llogarie për të ndjekur disiplin patjetër. Ashtu siç mund të krijon edhe këto miqësi dhe shoqëritë re, ashtu është edhe çështja e disiplinës, e korrektesës. Vërtet mëson diçka atë re, aq më tepër mënyrën se si të ecni tashmë, me taka, mbi taka, dhe për më tepër edhe që të synoni, të keni ambicien. Po? Pra, mendon që është si një klasë e parë drejt një gjëje të panjohur apo jo? Po, se ne nuk është se kemi eksperiencë, kjo është eksperiencë e parë dhe mendoj që është një shkollë për ne. Për të filluar ai që ka hobi modelingun për të shkuar më tej. Përveç modelingut, në fakt ju merrni pjesë në këtë konkurse. Konkurse të tilla bukurie ka plot, pse jo edhe vit pas viti, edhe në kryeqytet po ashtu. Besoni se do jeni pjesë edhe e këtyre sipërmarrjeve, spektaklesh në të ardhmen apo mjafton të merrni pjesë këtu edhe u plotësua ëndra? Jo, unë synoj për më shumë. Po. Domethënë, erdha këtu sepse pash kam parë edicionet e tjera dhe kam parë seriozitetin e këtij edicioni. Dhe mendova që pse mos ta provoj edhe unë për të arritur ato qëllimet e mia. Në komunikim me familjen kur e shpreh këtë dëshirë? Jo, familja gjithmonë ka mbështetur dhe pëlqen si event. Dhe më kam mbështetur gjithçka. Do t'i mbështes deri në fund, patjetër. Shumë bukur. E ndërkohë djali tha që ndryshe nga moshat më të reja që kemi në studio vjen nga universiteti. Në fakt ishte dëshirë personale kjo vetjake në momentin që e komunikove me prindrit, familjen, si reaguan ata? Po, në fakt edhe prindrit e mi e mirëpritën shumë mirë, duke qenë se edhe e një në zyshën. Ato kishin besim të plot të puna që ajo bën dhe nuk dyshuan as pak, ma dje as nuk hesituan as një moment për gjatë cilën unë përbëja. Ma dje, unë nuk është që ua thash që në fillim, le të themi që e nisa pa djenin e tyre, për ta parë, por që duke parë seriozitetin që ishte këtu, ishte definitivisht një zgjidhje jo e dështuar, por e bindur, totalisht e bindur, kështu që nuk ishte absolutisht pse ato të kundërshtonin, por përkundrazi, ato tani ndjehen, po haj sa fatlum edhe krenar që unë kam një zyrë se zysha muzean, vetëm mbështet që tecesh përpara. Jo vetëm për sa i përket çështjes mizë dhe misër, por marrin disa leksione të cilat janë shumë të vlefshme në jetë për ato që din ti vlerësojnë ato vërtet. Leksione jete, po. Kalojmë pak tek shoqja që ke pranë. Petra. Petra, po, interesant në fakt, shumë interesant. Kemi pasur besojnë në një. Është gjë e re, është hera e parë, po, e për produksionin. E kemi për gdhël bileti. Petra, si ja komunikove prindërve këtë dëshirë? Përpara i thash mami. Se babi e disha që nuk më lente. Pastaj tu i thëmë për zyshat, tu tregu emisionet me pashme, më kalan, më tha. Dhe i pranoj, po. Po, i pranoj. Besë se do të mbështesi nëse ke dëshirë në të ardhmen të marrësh pjesë? Apo serioziteti këti kompeticioni i vëvullën? Do me thënë, mami është e sigur që më vëstet. Dërsa babi nuk e di akoma. Në mbushje mundje dalë nga dalë. Shumë bukur. Në një nga vajzat ka dëshirë të thotë diçka në lidhje me këtë eksperiencë? Ne i pja Aikenës. Po. Si kam pritur familjen? Si ndihesh me emocion? Nuk është e lehtë. Nuk mund të them se ishin që në fillim i dakord, sepse e bukura sado parajykohet. Po. Dhe këto kompeticione është ai mendimi që është thjesht e bukur dhe gjykohet. Nuk ka më shumë se bukur, kaq, që do me thënë nuk shkon për te. Por në fakt, duke njohur dhe shoqet dhe shokët këtu, ti jeni të sigur që nuk jam vetëm bukur, ne kemi krijuar një shoqëri për te së bukurës, edhe janë edhe në zonës shumë të njërë. Të shkëllqyër, po. Shumë të njërë.
Ndërkohë, më sjell në këto mosha në fakt sysh gjen edhe talente, pse jo? Jo vetëm në aspektin e të mësuarit mirë, të nxënit, por edhe ndonjë hobi që këta mund të kenë. Spikat ndonjëri nga ju për ndonjë hobi të veçantë? Po si, ja, ku ke Stelinën? Stelina përveç mësimeve dhe këndon. Kështu që vitin tjetër mund të na ngjitet në skenë edhe si këngëtare. Konkretisht si këndon, domethënë, ku të lutem kaloj pak mikrofonin? Si e aktivizuar, na trego pak. Atëherë, në fillim, në përshkollë, në aktivitetet që bëheshin në shkollë, filloja të kënoja, pastaj doja që të dilja, jo vetëm në shkollë, të këndoja edhe në skena më të mëdha. Provova voj skicin, ishte eksperienca ime e parë, përsa i përket këngës. Kalova 5 fazat e para, por... Deri aty. Po, më te. Mirë. Gjithsesi ëndra vazhdon. Po, gjithsesi normal ëndra vazhdon edhe kam ndërmend të vazhdoj tek Voice, por te i malli tashmë, Voice of Albania. Po. Kështu që pse jo edhe me ndonjë çmim të mundshëm në një kuror bukurie të shkoj të përpajtë edhe Miss Dursi që konkuron në Voice, do ishte një lajm për shembull. Aty është në dorë të juris. Patjetër, patjetër. Jo, ishte thjesht një batutë kjo, ëh, domethënë thjesht të ndjerit krenare, jo se ishte cila kushdo vajzë mund të ishte, nuk mora në bazë të rinën, po thjesht atë që mund të shpallë i misë. Mirë, atëherë ishte kënaqësi të kishim në studio, jeni vërtet të këndshëm, shumë të bukur, po ashtu, dhe suksese gjithë se cilit. Ju shkoftë mbarë, faleminderit. Dhe të arini atë që doni. Faleminderit. Të zëshmë zeni, ishte kënaqësi që komunikuam bashkë. Edhe unë ndjehem mirë kur vi këtu në këtë bashkëbisedim kaq të këndshëm me ju edhe kaq profesional. Por në përmjet jush edhe në përmjet këti ekrani, unë mendoj që të gjithë qytetaria dursake duhet vi të mbështesim e duart rokitet e tyre këtë event dhe këto të ri, se në fund fundit kanë nevoj për këtë mbështetje. Këto jo vetëm gjatërojnë jetën e tyre, por gjatërojnë edhe jetën e qytetit. Është e vërtet në fakt. Faleminderit shumë për gjithë ka thatë. Dhe duke u bashkuar në fakt apelit të fundit të zonjës Muzeum Konduri, organizatore eventit Miss dhe Mister Dursi 2016, juftoj të gjithve të mbushni shkallët e Pallatit të Sportit Ramazan Njala, pikërisht më datën 1 prill, ditën e premte në orën 19, për të shijuar këtë bukuri dursake do të mahniteni vërtet. Faleminderit që na ndoqët bashkë, miru pafshim.